Ndalojmë dhe lidhemi me Marion. Drejt për drejt. Gjyldyrim, gëlldyp, çengel, shejtan me kralla. Sa punone. Ha, selam aleikum, selam aleikum. Ha. Mario, ç'kemi, si kalon vllai? Çuna si kaloni? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, si Jo, jeni? nuk deshëm të shkëpusim se po dëgjonin që po flisje. Ça, do të thosh turqisht? Se turqisht ishte. Ça ishte gjytyryme? Është turqishtja ime, shoku. Me kode. Po, ma ka mësuar vetë profesor Erdogani. Oh. Para vet. Ç'neti me Erdoganin. Po bëjmë ca biznese madhore. Po bëjmë një tipit? super aeroport. O, Po, sa mirë. Do ta bëjmë, e vendosi Erdogani. Aha. Më tha, unë tha do hedh lekët. Po. Ti do Sa hedhësh mirë. betonin, Rama do hedh firmën. Firmën. Po, është dhe Rama. Po po, ishte edhe Rama, ishim të tre në lokal. Si në lokal? Në lokal i bëni muhabetet e punës uç. Po pra. U firmosa dhe firmosja e direkt. Ku në lokal e firmosën? Ore, ishim mbledhur po hanim darkë ne? Po. Ishim në Turqi, te restoranti Ezeli. Aty ku mblidhej zakonisht. Po, ngjitur me pas çeri gymyshi. E, hani në një tollum kur ikni. Ore shoku, le që sa u futëm brenda një herë mua më njojti kamarieri në Turqi. Po, u. Mario gjigant tha, ku je vip. boss? Si doni të uleni tha. Mario Taipi Rama? Të respektoj ty, të Po, parin ty. po jo i thash do respektojmë Ramën, Rama Taipi Mario. Nese. Ja ipëm u I ulëm. i sistemuar, ha. Hëngrat pastaj, ç'a bë? Ore, kemi ngrënë jemi shqepur olla. U Ore lodhët. plasëm, folëm dhe çik për Big Brother. Po. Normal. Ndam detyrat edhe ikëm shoku. Po, Direkt aeroportin. Direkt vendosëm. aeroportin e vendosëm, do ta bëjmë në Vlorë. Në Vlorë? O sa mirë Po. duhet një aeroport në jug, është fiks. Po, ore, mos janë hapur gjë lajmet për këtë aeroportin që do bëhet E ushtarak. nuk e di se mua më Po është ky që janë trembur grekët. Që i ka Mua më ka tmerruar. marrë Dulia, me thënë drejtën. E pra. Më një javë telefon, aman o Mario tha mos e bëj në Vlorë shtyja çik më tutje file, shtyje tha. Ishte tmerruar. Më është e pataksur, do të çoj me pushime në Greqi tha. Në Lefteri Qipidha, do t'i paguaj vllai. Ku, në çfarë vendi? Në Lefteri Qipidha. Ishulli i famshëm i Greqisë. E vete Dulia arbohet. Nuk dua i thash, shoku unë e kam marrë tenderin, 1 miliard euro. 1 miliard euro për. Mashallah, 1 shumë. miliard euro. Shumë lekë, valla. Janë shumë, po mua 500 milion euro më vajti vetëm dreka. Si të vati? Dreka që Darka, pas se ishim mbledh ndarë. Po, e pas keni luajtur domethënë. Po, Shna një që ata shton. bakshishe i shpërndava kështu andej këtej, Sa kështu që qofta. ka filluar të kursej vlla. Më erdhi kjo projekti. Po pas keni bërë dhe maketin. Çfarë? Ore, Ka ardhur projekti vlla, projekti pistës. Me Ma çfarë? solli është, Rama me çfarë? është i gjithi beton. Duket beton. pak. Beton i bardh. Unë kur e pash të beton miku mendja. 8 kilometra pistë për të ngrit avioni? Po, në S'ka normal. shanse, me 500 metra ngrihet avioni. Jo, me 500 metra, me 500 Me metra. 500 metra ngrihet, mjaftojnë? ngrihet, të dalun garant. Ndoshta Kështu që këta të rinj. Të betoni këtu do ta kursejmë se është kancer. Po mirë. Po bra. Shumë mirë. Mos e betonizoni Vlorën. Shumë mirë. Fare, Po, valla, me 500 metra po ngrihet 500 avioni. 500 metra, po nuk u ngrit me 500 metra, s'kam dëgjuar Su ndonjëherë. ngrit, ka priftrin në avion. Sa Kemi mirë fut, pas ke po. zgjedhur. Je pajisur. Kemi fut priftrin, dëgjoj vllai. Ë. Është super aeroport. Po ke kursyer ndonjë gjë tjetër apo vetëm pistën? Si kam kursyer në fuqi punëtore. Dy punëtor do ta bëjnë gjithë. Dy punëtor, Po, i shtrydhë dy shpinën. do punojnë, 5 do t'i shikojnë ata, Po, si i gjithmonë. mbikëqyrin. Me 7 veta do bëhet aeroporti, Janë paket. ka kosto parukerie, janë 6 milion lekë të vjetra ka vajtur. 6 milion lekë. Po, 6 milion. Është pak. Pjesa tjetër janë gjitha bakshishe. Jo, i shpërndava, në thënë drejt. Me kusht që ka marrë monopolin e kësaj agjencisë E, pra. turistike Kapshtriqi Tours. A po mirë, janë nxjerrësh lekët në një vend. Po, Ore, pra, do se s'ka Kapshtriqie në fluturime sipër. apo. Po ça linje do bësh? Ça linje? Çfarë është kjo? Vlorë Zvicër, ama E ke po. filluar me Zvicrën. Po, me Do i çosh Zvicër. njerëzit Dëgjoj, në vllai. Zvicër domethënë. Më dëgjoj shoku. Ha. Se ky është mendim gjenish. Ça jeni? Do ketë vetëm transport mallrash. A, Te jo linja për, ime, jo po. për njerëz. Jo për njerëz. Jo, fare njerëz. Ka marr avion ushtarak rus, të fuqishëm në ata që mbajnë predha, do mban të gjitha 100 ton euro. Një ngarkesë, 100 ton euro direkt për Zvicër. Qa euro do transportosh? Ore, eurot e mia të shokëve të mi, do bëjmë çik për shoqërinë. Ka klientë Dëgjoj kur sa vllai. bësh. Ka marr një super stewardess. Edhe me stewardess Po, po. linje. Me aq lek vallai stewardess të vija unë. Ore, fola me Luanën, tha, jam gati të lë muzikën për ty, tha. Të që Do stewardessa bën jo. sakrificë. Do u thosh ti, ti jo, se s'ke lek çat, shosh, po. Normal, Shokët e për mi. shembull, po. Do u thojnë. Po. Vetëm duan muhabet, Olti Curi valla, ti informoj. Shërbim komplet. Hajde, Hajde, shërbim. Ka të hajde. gjitha, valla, është paketë e Bileta, menduar. sa kushton bileta? Bileta është vetëm 1 euro. Është me kile. Po, jo, bileta 1 euro kushton, të vret taksa si në Rinas. Të put, është 18.000 euro Të taksa. vret bakshishi. Po, po. Po, po, po. Më dëgjoj Çka ka si, Mario? Më duhet të lëviz se më ka shkruar Braçja. Braçja. Po, kam një sherr, thot, të lutem, hajde. Po çka ka rrahur prap? Do vetë ti fuzë uri dru alla, ça. Po mbledh çuna dhe. Ika se po marr dhe këtë projektin. Bëj të fa, e, merri se do të duhet për sherre. Po. E pi ma ne. Hap.